tam počúvame jeden dade. Volá sedí. Šome tam. Šumí hešom karamona. Až sa ja kamera je kofo je da po une vet ja mi pukur. A i hešom sa zúpe. Tam už to škabo. Čer. Eštaj, nuk ja mi hešom, ama jam. Përshë ndaj dhe vërgjët juve, jena rikëthi me një video në karantin. Karantin. Jena to maho. Për juve është në karantin, se për neve, ne u knasëm që këtu në cogak të nejle. Jena këtu në maho momentalisht. Maho, ma i në maho. Edhe flokti kam pa ndrejq. Po, edhe... Kurse këtu për maho se kam bishën. Po, e, po, një bishë shumë e fort. Edhe kjo... Që në të napon, katër këmu i me napon. Kështë që, edhe kamera është diçka. Nusë këtë e këra një Passat. Kush do me blenë të lemrojë të one e shes që këtë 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 këmponu një 3-4 vjetë takë si jama e shes. Sa pore e shesu me këtë o pali? Une si asistenti jo tam 600 euro. 600 euro e shes Passati. Sa ndasht i vojnë 400 euro. Ai, Un majica, babo! Shku, edhe unë jam suqa, sot në karantin, edhe kina me po shumë zhejret morta! Kime ti ka bli kjer? Bosh, Allah! Bosh, shumë po bëllot! Qështë në shot, që të ka bli? Qështë të ka bli? Ha? Një kofën, mora. Qështë kjo jo t'ja? Feature, une shopin saba kush e ka zon kudhën e madhës be. Kishti shpërthi gumat në këta zonje drejt, po më dhejmë që në bandasha. Ja ve? Pa. O, këtu këra BMW, o ti BMW me këna kjo. BMW, o shama edhe une, edhe ti, edhe kam qef me shlu në muzik. Mashallah, mashallah, ja se hajna copyright. Copyright, hajna kështë shë. Mashallah, oj edhe fare pas e këtu. Ama kalze valoni një me. Vëllani... Limited edition si une kane. Vëllani... Limited edition si une. E, ne, saj gaurë e banëm, ishalla, ketëve, zotë ja mundë sonë që këzë keri, bilëm matë mirë se që ki keri, lëtë shumë. Edhe falëndiri shumë. Exosh? Sa o kjo goth non që jam? Peshe, peshe. Peshe, ja. Adë limited edition, vëllani. Vëllani, po për që i kam rejna që shkoha, shumë fort. Ata në muzikë të shlojna? Jo, për qëka muzikë, edhe qëka bojna, edhe qëka bojna. Nëse të kjo video, pa? Vin, 4.000 lajka, pa? Kina me boje edhe kjerin tanë, edhe kjerin temë, car tour. Pave? Ta? Pave, se jo. E fitove deshjeni me turime. Kush? Kush ve? Qe ju vendosni? Ju vendosni, për shembull. Rujo është pak lëshko se... Për shembull, rujo, pik. Ju vendosni me pin komente, pik pa mjetë pa. A kjerin një meqë të maj heshum? Apo kjeri e më majhesh? Ju vendosti, ju vendosti, qënë e bishon pak, qënë? Ala udi Mustafa, kjeri më të pire, ka. Komente e vendosin, do me thonë, një shi është kjeri e më, dy shi o kjeri një mejtë. Komente ju vendosti kush e ka kjeri në matë fort. O menoj matë heshëm, se matë fort normal që kje e ka. E kam fjallin për matë heshëm. A dhe se vi 4.000 like atë kjo video, kime avëbo rëmë tur. Qënë e veç rëmë tur, ojde! Car tur. Që t'jo kanë zavesh pak pjash, të që ishtë duke t'kjo e jemi. Kjene pak shtu, okej. Okej, e pot pak, se i ka do farë limited edition design. A e kam kjene me fort? Pa, me lusë. Falem dhere shumë. Okej, në rejnë shti. Kjeri jo, kjeri jam në komente dhe rëndosë. Komente, pa. Që ishtë kjera me e shitë? Kjetë në rejnë, ollo, kjetë në rejnë. Kjera, ti, im shenë. Gabosh janë, qenë. Prisa, qërës, qërës. Fidë, mund t'ja ikna, fidë, mund. Okej, lejnë një, esta kalli, qire. Këtë kalli, ma putë, qish kalli. Vëtë që ngoja zoni një. A, mi, kjo, shkoj. Qire, shkoj. Qire, ngoj. Ojiii, edhe u
kalka ki keri, edhe u kalka. Ate po? Mo kupi keri. A e ki kon pasotin, a e ki kon traktorin njeri. Do me thonë, bërë këtu pa kamerë. Jepja kamerë. Për telefon e këtë. Për ato që kanë me e blej. Qire? Telefon. Unë ja ku më dhonë kjo ta. Qire telefon? Qire? Telefoni pak pi luftës në sniperiste e ka rukë. Pallit për s'ka lidhe. Qire be far dizajni ka be. Qire far dizajni, ka dhe paloma t'lakta këtu. Qire. Kitë senet janë. Kitë. Ahinen hotel njejta. Qire? Bet që kjo sa i kushton se kini ide. Kjo? Aaaa! I qeli më shi. Qel me haubën? Haubën qeli. Haubën qeli. Qirak. Qeli haubën. Matë mirë, a lejdini s'ka pas. Ato që dojmë e blej ketë, si pike farë, qish kontrolohet keri? Dhe pas ka dhe kësir. Qish kontrolohet keri? U qëni me blej ketë? Qire, ku këshirët keri? Kur qesh me blej? Qe? Ik me na. Qele? Qele? Jate. Miro. Do me thonë, veç që një engref një pak këto, që të boni vina në pak, po s'ka lidhe. Es? A, miro. Edhe veç që jas gatë një dorën ati. Sa e kam dërme për lime. 700 euro i meritoj ka kike. Gratis! Gratis, papa. Bëma një palon që kështë që t'i t'aktiv shi pa dukë. Po, kështë që kjo i ven, 600 është, ashtu po me lirim, 700 për juve. Po, për juve. 700 euro me një palon t'lakt. Po, 700 euro me një palon t'lakt. Ej, për e merë ki dialog që i eshat këtë kjerit nëse ka të shumë dikush me blej, mort mu me më shkujt ose me e bodi qysh me halën e dini koma, me këshir kjerit, kujt i duhet kjerit, kujt si duhet kjerit. Po? Tja bëna një t'mi se e gina sportist. Ate e shit kjerit me blej mil edhe dezinfektant, se kismet pi karantine se gina hangër kjerit, kina me t'sof. Dhe kjo më shejlet, qere, shejlet, e. Bra, gjallë. Kjere. Taft. Edhe u kujlo qka. Nëse do në me këshit. Sa. Se. Almotizera ta i pojt. Kështë. Edhe e ka një të mirë se më plash. Shtrinë është e keri. Op edhe rezita është këtë po. Për mi kërë. Edhe po dhe me po një pore. Qëto keri t'ja ban baba e një pore. Qërë që këshu ja ban baba. Abaj ka hëz shumë. Edhe tron kiri, unë s'ka... Ma jo, për më kaldua, mune e ban një situatë. Ata shë që ki kiri, ma, koha, më t'i zinat e kohë, koha. Jo, i s'pas ka kjo. U shtip kjo. A, që te kërë një oqë. Pa, ove njeri me zamen, ma shtipi kiri, ma shtip. Po mirë, vaj që ju kaltoni. Hajë kontrolu. Hajë kontrolu. Jo, pas të rëtishtë. Një metit, kërë një metit, kërë një metit. Është ndrova edhe objektivin pak i një të më po pak matë rumbalt për mas. Po, për mas. Edhe për kryt ata që i dojnë. Ma i të ata, të më teshme, a? Kole të zis, kole të zis. Por ose dhe të ti flotë, a shumë! Alo, këto janë të bo plan se qish me shi të kërë. Opal. Kuja ki shtive njerit kerit para tere, qish ka me dalë me kishtu? Ka balkoni, ka shit keri vla, për qa të lash? I ka me dalë, lo. A për të shitet keri? Nasar më zdil vla, desa të shitet keri. Po, kismet, i në të shit keri, s'ki nevoj me dalë ish desa të shitet keri. Po, pol me internet, me kështu, bële mua be. Po, për imë vë be. A dhe me lytë okeja? Po. A? Po, këtja dhe me lytë. Hajda, për lujnë. Hajde, lujnë. Hajde, lujnë. Hajde, lujnë. Unë guri jam. Unë e dishka jam? Zari. Fart. Zari? A, zari. Ti, shka je? Meli? O jam ajo një re. Unë jam Alkan edhe kam e fitu Suzuki.
kjo di. Un jam me Nureddinin, un jam me Nureddinin edhe vet. Dish fali me upi suxhuki, di çka do të bëj. Me upi suxhuki? Ani. Kam dënim natën, soka kam e bleu unë. Momentalisht janë të po keq, suxhuki thotë. U skri, nëse unë upi në studio sot çka kam ndonjë soka cene unik. Vllai Njani tani ke vesh çka të fol atë. Nëse upi Qo se upë se gjuki, kam e pagu. Usos. Ja di se pak si top po. Usos. Transfoli se gjuki. Usfola pe pole. Ukri. Pali, une e tina, apo? Kampiona, si që dhe he. Une e tina, apo? Une e tina. Oke. Hajde. Së gjo, une e tina, apo? Së gjo, shumë e kalli kejtë. Kina vidu motina. Përcën në loje, se që ka me bo. Shkojnë ata që nëso me lujt. Të djelmoshat janë ti da burzit. Une menoj që ka me fitu. Qa këtë në pi, une LD, i në që a bëdë në bi, që a bëdë në bi. Dobë! Ama përre, pësejtje, ja. Tesh me i kalzoha. Pa i shëtë, e mshëllë kellu. E gjithë parë burë që i kanë në ratë punë fëllu. Ha? Punë fëllim, si dhe pasë në ratë. Në gjithë të kërë ndorë fëllë, të vlo. Shushto, shkur dish me lujtë, lujnë farë, lujnë farë. Unë jam i bindëm se sot të shki ka me blej soka në studio. Kush? Pa u lini me? Pa u lasë me? Kyt? A u lirë me pari? Ja, ja. Ai, ce-i? Wow, strategi, nëllë vë të i rokë. Që së nëllë të këtë kombinatë. Oh! Që këtë në pi. Vali, maj në metë të se njërë. Po e bërëm, maj në. Original, apo? Po, po, po. Maj se njërë, maj se njërë. Maj se njërë. Ahoj, kiki. Čele, cališ, ti kot hije. Čele. Znaš, čele, kam je. Kam ideje, čiči. Čele, goj. Mam. Stop. Afaš! Afaš! Ai, a ka mund t'i gjokeri t'a ja? A e shlu. Po. A ka mund t'i gjokeri t'a ja? A ka mund t'i gjokeri? Jo mëre luj oti. Qire me në start. A pa loj në start. Në me t'an fillimi loj sa. Ej, ki ka shans më njerë me na. Më slipi gjokera, që ku ja? Sko tre i kam. Tre i kam. Pali njo jam, ta dish. Pa i gore kam, moje. Original. Qire. Pa zotin a i një t'i përzikur se. O pali, 4 trilinga i ka. Qire faloj ka. Qire. Shka me këshirë, me e më shetë. Qire është, përcala. A ma i ka i hapnua dovën pala se mi. Vici nëse, që ku ka me i, jem të ditë. Qire. Që. Ja. Pref. Që kur të mi jem. Që kluje se kja të t'kom. Kalaka!
Ote, ama përzini kursin, pa i gale ka. Pa i gale ka përzini kursin. Pa i gale ka përzini kursin. Pa i gale ka përzini kursin. Pa i Odo! Ni me shkusohat, ni me! A ndrojnë ove vejnë, shumë e mita një ove. Sali, ka dojnë Sali a fota të më ove. Si, shka me fejnë. Në të da kjo alë, si të sa ti përësi. I ka ndru vejnët, përshkak se... Ni me të mitë ke gurëzja më një datë. Se sa të mejtë, mu ja mori dilë t'i ka qëtë. Një mejti ka dalë shtaj të une e snajperist. A mu në alëma snajperist ka. Një mejti të pali, kur t'a gjuje pali. Pali, kësherë. Pali, rruj i t'knaus i kurësi. A vada t'knaus. Ja të pitu. Hajde, përna i du në tupë, jep ja arkarit. Ma, ma, pin start le jam qëtë. Unë jam me t'arë. Halo, Qërë, Kur dole videoja, pa? Me thonë t'honë. Po t'kshiloj që ta t'kshirish këtë video edhe ta shofë se qishtë pun fikjo une. A lyte? Okej. Alko! Idejnë ti se une vesh palide e kum shetë. Ma mërmenja. Pa sha Allah, pa asni. Asni. Ja vallaj, ja ma gur me gur s'ka. Mu ma bar me si cali. Pa, pa, pa. Hajdu që e ku mojë. Asni trilik, asni trilik u jam qelqa. Ua, da, në dit ke shumë mirë, ke shumë mirë. Shuj me se fitom, shuj. Mirë. E të bua. Kush? Ko në rëdhine. Se? Ha? Se? Të dje. Se të dje? Përshë dhe dje. Se po shakë. Aba, asë, am të dimu. Pa. Se më do? Se të loqë. Se? Se të loqë. Ti më ki loqëka? Pa. Adër, ti të kapë. Loqë. Ajo, shko të shbija është. Ato? Ajo, që puqëm ljarë? Puqëm ljarë. Puqë akë. Unë e ti e? Unë e ti? Unë e ti? Na. Ado, alo? Falë do të kujta mer lehtë të mençë të çikën teme. Heroi, të mu çikën. Na. Jeta çka kjo? Tip. Çka? Çast? Mi moje kejt. Unë kam e ta gjej shput. A ta pregi shpinë, gore. A ta pregi shpinë, në pak. Ta shpinë, që? Ma. Pse? Ma. Ajde, ma. Ja pregi shpinë, ma, pse mare? O, loqë këtë omë. Ty e miri, je. Ajde, shko të selma. A do cips? A do cips? A shpere ti. E babi. Ajde, da babi, da babi. Oje, qa. Kale të ma shumë, a së gjukin a Alaudini? Kusha ma i mirë, a së gjuk e Alaudini? Kusha ma i mirë? Babi! Ajde! Jeta, kus kare? Kusha ma i mirë? Kuta kam shu? Olbika! Kuta kam shu? Olbika!
Ty kujali ata po. Po, çka do më thon ti ve? Për çka? Tu ata më live streama. Po. E çka thoj që po vet, dema ti më mdo. Po. Pse? Pse ai ki studio në fort? Ne kam studio në fort. E pse kur un pove prom thave, o alko e ki krijen si dros çenefi? Ja, asash. Çfarë duhet të kemi sti ashtu? Sum thon ja ja ja. Së me jaka të thonë. Ja, Të Ja. Kontinjerë të më talë mu? Ja. Si kontinjerë? Po të dosë. Po të dosë, pëse ngutë? Ku shë kontinjerë? Kërgush. Po pëse më thotë kontinjerë? Në kontinjerë. Si e kam kryo? Bo, si e gjithë është e ki. Si e kam? Si lëtë. Të gjithë më në shtrim. Ti u vejtë jo. Ase kini ma ok, me bëbën tam bashkë dorë për dorë në live stream. Hajde. Shta dovime shumë të fortin. Allah në kohë për vidat që për vani është shta dovi. Shumë e sa shmiri, ta priznati. Du shumë priznati, e meritoja, po? Po, ta priznati për bëdam. Za, po shkët vidat me nëzër në YouTube. YouTube, më t'gala. YouTube. Kështë në që kam i punim. Ah, flok t'i kom drejt, pak. I kom drejt se s'kisha shka me bo, seriosisht. Në karantin, edhe nuk e dit njëri shka me bo, vetëm se lip di shka pun t'i qele vetit, që me thi monotonin. Për ndrysh edhe jam në kjer, kurse këto gjerë moshat. Ala janë të lujt këto. Ala janë të lujt. Aty. Okeja. Unë si bos shtu jem të nejt. Kurse ato lujnë atje. Qej, suqja! Dhe me ku në sponi. Ka njës mu botër. E djelë moshat, këshirët që kamajnë. Janë të evnu dritë. Në redini ka hipë. Unë zdim se i përdor shkallët në redini kur mundet me vënu ata hiq pa ip në shkallët. Kshire pak të shqitu t'i këta tash. Kshire tash. A e pove. Kjera që shë e bërë në nejën. Kjera, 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 kjera. E që shto e kanë këto? Neja, këto që shto bëhët. Ej, a të kallin në gjitë? A të kallin? Kallin e kallin, ote. E kallin. Kallin, pa e kallin asat. Hajde. Seriozisht, unë është përdu më thonë ti qka në të mahalla steme. Jo pësë është mahalla ema, po këto prej në fillim si t'hisht në mahallës edhe deri në fund mahallës këtu kitë mahën njoni me tjetërin. E dy e kina mahallën shumë interesant se pini mahallës të ne mund është me gjithë që qka mos. Edhe piksej mahallës ka ndalë sportista, o gjallar. Njerë që kam bo pun të këqia, njerë që kam bo pun shumë mira, youtubera, kuaj di shka, kuaj di biznesmena, qka mos, qka mos, kitë senet ka ndalë për kësaj mahalë, se për glav jem ka ndalë për kësaj mahalë. Kretë senet ka ndalë për kësaj mahalë, po e mira është që, seriosisht, kretë mojë nërmëzveti, kretë, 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 kretë,
Kurse të njëjtën kohë, mundi me shku te Flatra Shop te Instagrami me bo porosit majicave, është numri i limitum, kam me veç edhe pak majica, kush do me porosit, let hyn me porosit këtu te Flatra Shop Instagrami. Që tash këtu, edhe në seri. Kujna mërë leve në si zonë? O bita të t'i vdu me në ku shkër e ki nëzër gishtë. Të është këshire dhe fardjallë. Shirja dhe kremë që në ardë. Kusht i ka ndrejtë, bë? A ku ndrajgjia? Baba. A ka sapit? Ja bu një eqë pak të t'i ndrejtë që i plokë, se s'kam shka me bu në shpi. A të e ndrejtë. Në gjithë. Sreti, kur gjo sot që ka jam mune? A, pse e ki vënu në qiket qëtu se qëm të morë veç? A që këshire, këshire rime neve dhe shetë që ka dobe. Rime neve? Po. Okej, okay, hajtë me ju e përri. Qi e gorobije e mushe? Êshtë, api ashe birën. Êshtë prastë. Po? Me marë shien ma të pastërt. A, ma të pastërt. Dëmë thonë në argilja ti... Jete si muhabetin sikur nargilja është e shnetshme, apo? Po. Ha? Bravo, vedosh, bravo, bravo. Sigarja vret, nargilja t'azgati. Nargilja t'azgati. Bravo. E këtu goca t'i t'i bo, ha? Bravo, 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 bravo. Hade. Ka fuqi për me krije. Ta mame, sikur m'ja pas matër. Allah. Frikja blejta. Allah të kohë, Allah të kohë. Shti, jashti na bishti. E di si kush për më dobro të kështu. Sikur studentat kërë sosin fakultetit që si ka pusha një jafë, për më i gjuhi. Kjo dhe hekat. Gjuhë të nash. Bruda, dis! Nargile që e kumpi ka ndimu shumë i mita këtë. I mita. Këtë me gjokera. E shte nuk e shëke kur kupka, e mëna. Këtë me gjokera, më të pëshek. Shë, shë, ma, ma, duhet. Nuk duhet. Nuk duhet. Nuk duhet. Hajde. Shpërë se shumë ka pëllqimë, sa rëndë mi bota, feel like, subscribe, komente. O mare me like, si se bërë një like, po e like. Baj e like, o subscribe, tjene mo subscribe, subscribe. E, mërë, më zonë të gjumë i të bo video për jo, jo, like. Mare me like. Mare dhe subscribe, edhe shkojnë të flotrë, shop, që njemi porosit majicat, ma treja pot. Kadale. Që si falë s'ko. Rëdo të Flotra Shop Instagrami, Flotra Mispo Shop Instagrami. Më një me bu porosit online majicave, se ka ndalë mu majicat. Të janë të shqit, si holve janë të shku, si lokumen. Më vidëm të asit. Nejse, hajtë natër e mire vopshit, shimi video në radhë, kise kene.